se cili merr vendimet e veta, ne gjithsesi do ta vazhdojmë diskutimin. Më thuaj Ardit. Okej, okay, më vjen keq emri im ndërlidhet me emrat parancishëm, po përsa i përket emrave, para njëherë duhet të shohim cilët janë emrat. Unë kam disa probleme se si ne pasqyrojmë emrat. Për të parë kandidatët, pikërisht. Dhe çfarë, do të them, me ç'lloj forme? Në gjitha anët për arsye ndryshme. Pra, ne themi Petro Beleri e hedhim kështu si hajnëma. Petro Beleri në gjithë fushatën tani ka qenë një muaj fushat për eurodeputet, ai e bënte në Greqi duke takuar njerëz, duke folur për epirin e Veriut, duke folur për irredentizëm. Është mirë ta nxirrni Jonida, nxirreni, nxirrni Jonida. Duhet të kemi një deklaratë. Po. Pse ju dini greqisht, se kur doni mediat shqiptare, se kam edhe me ju këtë, kam me gjitha mediat shqiptare. Kur duan mediat shqiptare, din greqisht. Kur s'duan s'din, nxirrni deklarata dhe Petro Beler, siç i lexoni dhe kur doni i përktheni, dojni të përktheni dhe këto që janë irredentistë. Deklaratat e Zotit Beler në rrjetet sociale? Rrjetet mia sociale, po. Pra, e pare punës kemi të bëjmë me një irredentist dhe është e papranueshme. E dyta, prandaj e thashë në fillim të mënyra se si prezentove zgjedhjet e më hershme. Omonia është faktor në Bashkinë e Madhe, Omonia është forca e tretë në Bashkinë e Madhe. Bashkia i marë, për këdo që nuk e di, është e përbër nga 80% shqiptar dhe diku te 15% që kanë vet identifikim grek. Nuk ka dalë akoma të dhënat e censusit në këtë det. Po doni të nxjerrim 30, sa do ti ma thuaj, sepse unë dua flas, të pres tetorin kur të dalin të dhënat e etnive sipas zonave. Unë flas bazuar mbi fushën time studimore. Nuk po e vënë dyshim. Dhe nuk e di që fusha ime studimore në të njëjtat shifra që nxjerrin dhe homologët e mi grek. Është e gabuar dhe nuk e njohë veten time për njëri cili flas në baza nacionaliste. Atje kemi të bëjmë me një bashki që ne ju a kemi mohuar identitetin e tyre grek ca njerëzve, po që këta njerëz janë nga 11.6 deri në 14.5% asaj bashkie. Do ta shohim në tetor se sa është shifra reale. Ama çka është e sigurt është që nuk te kalon 15%. Dhe në këtë pikë, në një bashki të tillë me mbi 85% shqiptar, të cilët janë patriotë, shumica e tyre janë ortodoks dhe rjedhimisht nuk mund të jetë një kandidat musliman. E them këtë, sepse ajo është që ka ndodhur në 2015-ën si dhurata që i bëri opozita shqiptare Fredi Belerit për të nxjerrë të dytin në bashki, duke nxjerrë një kandidate muslimane për të marrë më pak vota dhe votat e opozitës të shkonin artificialisht Belerit. Nuk i vajtën, ishte 1500 vota pas. Sot i shohim të gjithë këta faktor, ku opozita shqiptare që ka diku te 30% të votave nga 50% që mori Beleri, është forca e dytë. Prandaj hedhja e emrit Petro Beleri si një alternative, e cila s'kemi ç'a bëjmë, është një person irredentist, i cili ka cënon integritetin territorial. Nga ana e nacionalizmit politik grek, është që të krijojë zhurmë, është që të mundet që të helenizohet Himara, është që të vene dhe të kërcënojnë shqiptarët atyshëm, të cilët një pjesë e mirë kanë dushtetësi dhe një pjesë e mirë marrin pensione dhe i marrin ama duke qenë quajtur veten shqiptar, të vënë ti thon ta hoqëm posu deklarove grek. Kjo është arsyeja sepse këta njerëz. Shumë dakord, por në momentin që politika ta përfundoj pak edhe për pres pyetjen. Të sqarojmë pak, në momentin që politika greke e hedh emrin e Petro Belerit pikërisht për këtë qëllim, pse nuk po e çoka deri në zgjedhje si kandidat? Patjetër më qenë se po të njëjtin qëllim. Kush të thaq politika greke se nxjerr si kandidat? Unë thash raportojeni sa kush është kjo figurë dhe e dyta raportoni dhe të vërtetën që nxjerr Partia Demokratike dhe Partia Liris si parti të cilat kanë më shumë vota se sa ka Omonia në atë bashki. Nëse e nxjerr, nuk e nxjerr Mitsotaqi si kandidat, e nxjerr opozita shqiptare, e cila ka më shumë vota e theksoi dhe një herë. Opozita shqiptare. Po vë një kandidat që do të helenizoj Himarën. Unë them që nëse me zotin Beleri, i cili ishte shumë i kujdesshëm deklaratë i publike pavarësisht kaluarës së vet, ishte një gaf, ju shkiti, nuk e kuptuan, në rastin konkret me Petro Beleri, i cili ka bërë deklarata i redentistet pastra, nuk ka më gafa. Dhe unë nuk besoj se Partia Demokratike dhe Partia Liris janë parti tradhtare. Nëse do t'jetë kandidati opozitës shqiptare, është tradhti. Është tradhti, s'ka emër tjetër. Duhet ta mbështesë Arditi vetëm në një element që kampi opozitar që po flasin Partia e Lirisë dhe PD-ja zyrtar, jo, ata nuk kanë marrë ende një vendim nëse për të bëlej do të jetë Arditi hamëson që ata e kanë hedhur një emër. Thashë, unë nuk e besoj se Partia Demokratike dhe Partia e Lirisë do të bëjnë tradhti, isha shumë i qartë. Ende i pandohur dhe vendin nga opozita këtu. Thashë, po bëdë një. Ti tha edhe nga Greqia, unë të thash kandidatura vendoset nga opozita këtu, nuk vendoset nga Greqia.
Pra, që t'jem shumë i qartë, unë nuk besoj se do arrinë në tradhti, nëse do vendoset Petro Beleri kandidat, është tradhëti, s'ka emër tjetër.